Dashur miq, ja ku takojmë së bashku këtu në emisionin Këndi i Diskutimit, si çdo javë edhe sot do të sjellim një temë tjetër që prek aktualitetin. Do të flasim sot për mësim besimin, me rast të Bashkisë Islame në nivel të Kosovës, ka organizuar në çdo komunë mbajtjen e kurseve verore, pra të mësim besimit, ku çdo fëmijë mund të shfrytëzojë rastin dhe të merr mësime bazike lidhur me fenë islame, por edhe që janë të rëndësishme për mirësjelljen e tij në familje dhe në shoqëri. Do të trajtojmë këtë temë, vlerën e saj, këtu në studio dhe paraprakisht, para se të zbulojmë se kush është me ne në studio për trajtuar këtë temë, do të ndjekim një material të përgatitur lidhur me mbarvajtjen e këtyre kurseve. بسم الله الرحمن الرحيم Kurset verore fetare të organizuara nga Bashkësia Islame e Kosovës këtë vit kanë dëshmuar edhe një herë vlerën e tyre të jashtëzakonshme në edukimin dhe formimin e gjeneratës së re. Me një pjesëmarrje të madhe të fëmijëve në secilën komunë, këto kurse po ofrojnë një mundësi të rrallë për fëmijët që të mësojnë bazat e fesë islame dhe të zhvillojnë sjellje të mira në familje dhe shoqëri. Mësimi i besimit është jetik për zhvillimin shpirtëror dhe moral të njeriut. Kurset verore fetare janë shumë të rëndësishme për të transmetuar këto vlera tek fëmijët duke i ndihmuar ata të kuptojnë rëndësinë e besimit dhe rolin e tij në jetën e përditshme. Përmes këtyre kurseve fëmijët mësojnë të njohin Allahun, pejgamberin Muhammed, paqja qof mbi të dhe parimet e tjera thelbësore të fesë islame. Këto kurse ofrojnë një sër përfitimesh të shumta për fëmijët dhe komunitetin. Së pari fëmijët mësojnë bazat e fesë islame, përfshirë namazin, rregullat e moralit dhe etikën islame. Ky mësim kontribuon në formimin e një karakteri të fortë dhe të ndershëm. Fëmijët mësojnë si të sillen në mënyrë të drejtë dhe të respektueshme në familje dhe shoqëri, duke zhvilluar sjellje të mira që i ndihmojnë ata të ndërtojnë marrëdhënie të shëndosha me të tjerët. Në secilën komunë të Kosovës, pjesëmarrja në kurset verore fetare është jashtëzakonisht e madhe. Me qindra fëmijë që ndjekin këto kurse në çdo komunë, është e qartë se besimtarët janë të vetëdijshëm për rëndësinë e këtij edukimi. Kjo pjesëmarrje masive tregon interesin e madh të prindërve dhe fëmijëve për të mësuar dhe për të jetuar sipas parimeve të fesë islame. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Këto kurse zgjasin disa ditë dhe janë të strukturuara në mënyrë që të ofrojnë një mësim sa më të plotë dhe të efektshëm. Mësuesit e përkushtuar sigurohen që çdo fëmijë të kuptojë dhe të përvetësojë mësimet të dhëna, duke krijuar një mjedis të ngrohtë dhe miqësor për të mësuar. Gjatë këtyre mësimeve, fëmijët gjithashtu marrin pjesë në gara edukative, lojra dhe aktivitete sportive, duke krijuar një ambient të larmishëm dhe të këndshëm për ta. Këto aktivitete ndihmojnë në zhvillimin fizik dhe mendor të fëmijëve, duke i mbajtur ata të angazhuar dhe të motivuar. E vazhdojmë tutje dashur miq, tani do të flasim me të ftuarin ton lidhur me këtë temë, është Hoxh Veton Bunjaku, i cili ka qenë aktiv shumë gjatë këtyre ditëve me mësim besimin, i cili do të na flasë për përvojën e tij dhe për vlerën që ka mësim besimi për çdo fëmijë. Hoxh, kënaqësi që jemi së bashku në këtë studio për të trajtuar këtë temë kaq të rëndësishme. Faleminderit për ftesën, kënaqësi është ime. Ndjenjë mirë të punosh me fëmijët, sidomos të mësosh fen e Allahut, apo jo? Normal, është prej ndjenjave më të mira, alhamdulillah. E falenderojmë Zotin që na ka përzgjedhur për këtë punë kaq të mirë dhe kaq të këndshme, për shkak se është një përvojë shumë e dashur për të gjithë. Mirpo jo që munden me kryer ndoshta të gjithë për shkak të angazhimeve, mirpo është një ndjenjë shumë e mirë, alhamdulillah. Po pra, dhe ju në fakt në vështri keni mbaruar me mësim besimin apo jo? Po, është kurs intensiv, dy javor. Ka disa ditë që kemi mbaruar, dhe ka qenë domthon kurs intensiv dy javor.
dhe ka qenë domthonë organizimi i Këshillit Bashkisë Islame të Voshtres. Shumë fëmijë, pjesëmarrja ishte e madhe apo jo? Po, kemi shpërndarë dikon në ditën e fundit rreth 250 certifikata. Pjesëmarrja e tyre domthonë interesimi ka qenë mjaft i madh dhe jemi mundu që me organizu përgjithësi me kohë çdo gjë, mirë po nuk kemi arrit me siguru vend të mjaftueshëm për numrin e interesimeve që ka pas për këtë kurs. Dhe normal se nuk e kemi prit atë numër të madh, mirë po herave tjera do të mundohemi që me ja siguru edhe një vend edhe më të madh për shkak se interesimi ishte mjaft i madh. Po pra. Dhe sigurisht për ata që po na ndjekin, dëshirojnë të dinë më shumë rreth kësaj çështje, rreth mësim besimit, na tregoni se çfarë nënkuptojmë me këtë lloj mësimi dhe sa është i rëndësishëm sipas fesë. Atëherë, mësim besimi është një amanet i pejgamberve, është një detyrë se cilit prej neve që ta mësojmë tjetrin. Mirë po ka bërë tradita që të nënkuptohet me mësim besimin, mësimi fëmijëve. Për shkak se mësim besimi është për të gjithë dhe jo vetëm për fëmijët, mirë po në këtë rast është bërë tradicionale që të nënkuptohet domthonë mësimi i fëmijëve dhe më të vërtet është një amanet i pejgamberve dhe se që ka thënë pejgamberi jonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ka thënë el ulama u warathatul anbiya, dietarët ata të cilët merren me dijen janë trashëgimtarët e pejgamberëve. Dhe ka thënë se më të vërtet pejgamberët nuk kanë trashëguar as dinar dhe as dirhem, mirë po kanë trashëguar diturinë. Andaj e kupton? Ne atë duhet edhe ta shpërndajmë tek të tjerët. Na duhet që ta shpërndajmë atë tek të tjerët për shkak se është një amanet shumë i madh dhe nuk duhet të qenë hallka e fundit e cila do të mbyllet hallka. Me neve mirë po duhet ta transmetojmë me dituri tek të tjerët. Po pra, dhe përfitimet që marrin fëmijët nga këto kurse, cilat janë elementet bazë që i mësojnë? Këshilli Bashkisë Islame në Voshtre ka parapo që mbrenda këtyre ditëve të përzgjedhen gjëra elementare, bazike për fëmijët dhe janë përzgjedhur edhe lëndët të cilat janë konsideruar se janë lëndët bazike për të mësuar një fëmijë. Është përzgjedhur lënda e Kuranit, fjala e Zotit Madhreshëm, është përzgjedhur edhe lënda e besimit për të mësuar gjëra të bazë për besimin në Zotin, në pejgamberët, në melajke dhe kështu me radhë. Pastaj edhe lënda e edukatës islame, e cila është mjaft me rëndësi se si duhet edukohet një fëmijë dhe gjë për cilën ka material mjaftueshëm që të konsiderohet si lëndë e veçantë. Kemi material mjaftueshëm për të mësuar fëmijët për edukatën islame, po ashtu është mësuar edhe për jurisprudencën islame, disa dispozita elementare të cilat fëmija duhet me mësu spaku për namazin ose për agjerimin, gjëra që nuk bën pa e ditë spaku. Dhe çka din tash një fëmijë që ka mbaruar këtë kurs veror? Din ta fal namazin? Po, nga ana jurisprudencës, dispozitave fetare, a e ka mësuar se si ta fal namazin. Kjo ka qenë domon gjëja kryesore që ne kemi konsideru se duhet një fëmijë të del me këtë rezultat. Pastaj në lëndën e Kuranit, kemi konsideru se duhet që si rezultati këti kursit veror, duhet që një fëmijë të mësoj dikon 5 suret shkurta dhe suren el Fatiha, që me qenë domon minimumi i mësimit. Mirë po, e kemi ofru edhe mësimin e shkronjave, për cilën shumica i kanë mësu shkronjat, mirë po disa kanë gjetë vështirësi që mbetet për me vazhdu mësimet edhe jashtë kursit veror. Dhe kanë mundësin që të vazhdojnë tutje? Po, po, pa tjetër, përshkak se mësimet në përgjamia, sidomos në qytetin e Voshtres, janë të vazhdueshme. Pra mbahen gjatë gjithë vitit? Po, kështu që qëllimi i këti kursit veror është që nxënësa t'i afrojmë dhe t'ja bëjmë sa më atraktive mësimin e fes, ata cilët janë larg xhamiave, ndërsa pas përfundimit këtij kursi t'i orientojmë tek hoxhallarët dhe tek mësuesët e fes. Dhe nga pamja që i kemi parë vazhdimisht, fëmijët aq të lumtur, aq të buzëqeshur, aq të me vullnet vjonin këto mësime. Na thuaj hoxh, si ndikon mësim besimi në zhvillimin shpirtëror të fëmijëve? Mësim besimi tek fëmijët është mjaft i rëndësishëm tek aspekti shpirtëror për shkak se fëmija është i fokusuar që dhe është i formuar dhe është i krijuar në atë natyrë që ta besoj Zotin e tij, siç e kemi edhe pjesë të mësimit fetar dhe po ashtu edhe kemi
ajete kuranore të cilat na tregojnë se fëmiu lind në natyrshmërinë e pastër islame. Fjetrat Allah Latifat Ranasa Aleha, thot Allah i Madhreshëm, natyrshmëria në të cilën Allah i Madhreshëm i krijoi njerëzit dhe i ka formësu në atë formë. Dhe qëllimi e jon është që këtë natyrshmëri ta ushqejmë me dituri dhe informacione. Dhe nuk i mjafton një njeriu ose një fëmijë që me atë natyrshmëri të formësohet si duhet. Normalisht kjo është një ndihmesë e madhe që Zoti ja ka bërë njeriu. Mirë po, ne e ushqejmë atë me informata dhe me dituri. Ne kemi parë edhe praktikisht se si fëmijë prej natyrës së tij e beson Zotin dhe e praktikon fejnë e ti shumë let. E kemi parë për shambull edhe vetë, e kemi praktikuar kur kemi qenë dvegjel, kur ka ardhë Ramazani, kemi pasur shumë dëshirë që të agjerojmë, dhe kemi fillu me agjeru, mirë po, kur ju kemi dhimë sur familjarve, në kanë afru dhe në kanë vetmu për shambull një dhomë, mirë po, asë të nuk kemi pranu me prish agjerimin, për shkak se ka funksionu në djenja e sinceritetit me Zotin. Dhe kjo është një gjë që nuk ka ndonjë shpjegim tjetër përveç se kjo është natyrshmëri që Zoti i ka kriju fëmijët dhe ne ushqejmë këtë dhe mundohemi të informojmë dhe t'i dhajmë dituri të pastërt islame. Pra, përjetimi shpirtëror është i veçantë edhe te fëmijët kur lidhen me praktikën fetare. Po, ata përderisa thashën më herë domon e ka kriju Zoti në atë formë që e donë Zotin e ti dhe natyrshëm. Dhe kur i fletë ti për Zotin, se Zotin e donë këtë vejpër apo nuk e donë këtë vejpër, kjo ndikon shumë tek aj, përshkak se edhe prindi, po edhe mësusi, po e zojmë, jo mësusi fetar mirë, po mësusi i përgjithshëm, kur e qërton ose e mëson diçka që edukohet, ndryshon prej ati hoxhës i cili thot ki frik Zotin, përshkak se Zotin të shenë zdo moment që i në çdo moment që lviz dhe Zoti nuk e don këtë vepër. Kjo ndikon tek fëmiu dhe në këtë ne insistojmë që ta ushqejmë dhe ta edukojmë në mënyrën më të mirë që fëmiu të jetë i edukuar dhe ta rregullojë raportin me tij. Pa ta ketë parasysh mbikëqyrjen e Zotit. Po. Pastaj kjo do të reflektojë edhe në sjellje kudo të qoftë, jo vetëm në xhami. Gjëja kryesore që mësojmë fëmijët është që pejgamberi sa më ka mësuar dinu muamele. Feja është raport. Është raport me Zotin tënd dhe është raport me njerëzit. Ajo që ka keq kuptuar shumë për njerëz vërtet se mendojnë se njerëzit se feja është raport vetëm me Zotin e Madhreshëm. Ndërsa këto dy gjëra domon janë shumë të lidhura me njëra tjetrën dhe nuk ka mundësi të shkputen për njëra tjetrës. Dhe kemi shumë argumente fetare të cilat tregojnë se ai njeri i cili i prish raportet me njerëzit nuk ka raport mirë me Zotin dhe kundërta. Dhe përderisa prindrit i sjellin fëmijët në xhami, ata ne mundohemi t'ia rregullojmë raportet e tyre me Zotin, mirë po, në të njëjtën kohë raportet e tyre me prindrit e tyre, e të mos flasim se çka thot feja për respektin ndaj prindit, ndaj vëllait, ndaj motrës, obligimet familjare. Dhe obligimet familjare. Dhe sigurisht që këto mësime fëmijëve u ndihmojnë që edhe të përballen pastaj edhe me sfidat e jetës, sepse duhet ta njohin edhe realitetin e përditshmërisë apo jo. Po, normalisht për shkak se sfidat e jetës më të vërtet janë të vështira për secilin, nëse nuk është i përgatitur për to. Ne e shohim se fëmijët tanë fatkeqësisht shumë pak po përgatiten dhe përderisa Zoti i Madhëshëm ka dërguar mirësi të shumta, dhe ju ka dërgu të mira të shumëta, gjë që nuk i kemi pasur më heret, fëmiu duhet përgaditet për një kohë e cila ndoshta do tjetë kritike për të dhe do të përgaditet edhe për gjërat negative që mundet me u balafaqu me to dhe pa tjetër se do të balafaqohet. Dhe për këto gjëra, me të vërtit feja kushton shumë rëndësi se si duhet edukohet fëmija kur ajtë smuret, kur ajtë përjetojnë do një fatkeqësi, kur ai mund të përjetojë ndonjë goditje shpirtërore, ndonjë dëshpërim të tillë. Pra, në çdo situatë si duhet të gjendet. Po. Për këto gjëra ka mjaft material në fenë tonë islame, për shkak se përderisa është ushqim shpirtëror, do të jetë lehtësim për të edhe kur ai goditet me dëshpërim, me smundje, me fatkeqësi, dhe me të vërtetë e rregullon shumë mirë anën emocionale tek fëmijët. Pra, i shes si të mirë se ardhuna, apo të mirë se ardhuna dhe të kalueshme. Po pra.
Kalojmë tani tek ai aspekti tjetër, roli i familjes në edukimin e fëmijëve. A e kanë obligim prindërit, familja që fëmijët në një ran, njërën anë të edukojnë vetë në frymën islame, po edhe në anën tjetër t'i dërgojnë tek njerëzit kompetent, sikurse që janë organet e Partisë Islame për t'i edukuar në këtë frymë. Zoti i Madhërshëm në Kur'an e përmend se njeriu është përgjegjës për familjen e tij, thot Allahu i Madhërshëm, o ju që keni besuar, ja e ju helladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. O ju që keni besuar, ruani vetveten tuaj dhe ruani familjen tuaj nga dënimi i Zotit nga zorri. Këto dietarë kanë sqaruar se është për qëllim familja, pra gruaja dhe fëmijët, për shkak se njeriu, siç thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, secili bari është përgjegjës për kopjen e tij dhe secili kryefamiliar është përgjegjës për familjen e tij. Dhe në këtë rast, pra edhe prindi do të jetë përgjegjës për formimin e tij edukues dhe po ashtu edhe për formimin e tij fetar. Dhe secili prind do të jetë i vetëdijshëm se nuk ka mundësi me e formu si duhet nga ona, as nga ona shkollore dhe as nga ona fetare, nëse nuk e dërgon tek mësuesi adekuat. Dhe bile dhe pikërisht edhe këtë desha t'ju pyes se si është e mundur që të ndihmojnë edhe prindrit në këtë drejtim, se çfarë të mësojnë fëmijëve, sepse jo çdo detaj mund ta din edhe për vete që t'u mësojnë fëmijëve pastaj. Ne gjatë këtij kursi kemi pasur fëmijë edhe të xhollarëve të respektuar dhe e kemi vlerësuar shumë prej tyre për shkak se ata kanë qenë xhollarë shumë të ngritur sesa ne, mirë po kanë vlerësuar se disa mësime që ata ja u kanë dhënë dikujt nuk mundën ndoshta t'i dhënë në mënyrën e njëjtë fëmijëve të tyre. Edhe i kanë sjellur tek ne dhe me të vërtetë njeriu shumë gjëra që i kanë vetveten e tij nuk mundet lehtë me i përcjell tek fëmia. Dhe patjetër është shumë e nevojshme që ta dërgoj tek të tjerë që së bashku me fëmijët e tjerë të bëhet lloj konkurrence dhe të bëhet lloj garimi mes tyre dhe kjo ta motivoj atë për ta mësuar. Dhe kjo me të vërtetë ka funksionuar tek ne për shkak se fëmijët e shohim se garojnë me njëri tjetrin dhe e dojnë konkurrencën. Dhe kjo i motivon ata që më mësu sa më shumë. Dhe hoqë, është e ndjeshme edhe fakti se çka u mësohet fëmijëve. Është hoqja më i përgatitur se çfarë sasie të informacioneve duhet t'u japë fëmijëve për moshën që i kanë, sepse prindrit mbase edhe nuk mund ta bëjnë këtë matje. Po, normalisht se për çdo nivel ka program të përgatitur fetar prej njerëzve të cilët kanë konsideruar se është i përshtatshëm materiali apo jo. Dhe normalisht një fëmijë nuk është i njëjtë sikurse një i rritur për përgatitje fetare dhe ne jemi munduar, Këshilli i Bashkisë Islame në përgjithësi ka organizuar këtë kurs veror dhe këtë shkollë verore duke përzgjedhur hoxhallar adekuat dhe mësuese adekuate të cilat kanë treguar domthon sukses në vendet e tyre të mësimit dhe në përzgjedhjen e materialit kanë arritur me përzgjedhje materiali i cili është shumë i përshtatshëm për fëmijët, qoftë ajo nga lënda e besimit ose nga lënda e Kuranit. Kjo jo vetëm nga ana e mësimit klasik, mirë po edhe nga ana e atraktivitetit që duhet patjetër me ofru tek fëmijët. Le të flasim pak për metodat më efektive që keni përdorur që janë më të përshtatshme për mësimin e fëmijëve gjatë këtyre kurseve, sidomos kur ato janë intensive. Normalisht kur është numri i madh është më vështirë, mirë po nëse gjendet metoda e mirë, patjetër se do të jetë funksionale. Në Kur'an për shembull, ne kemi parë se është shumë metodë e suksesshme kur këndohet surja së bashku. Sepse që i pam pamjet në fillim të emisionit. Nëse këndohet surja së bashku një zëre, atëherë do të jetë shumë lehtë për atë i cili nuk e ka mësu me mësu atë. Edhe e kemi parë që edhe pas kursit i kemi ndëgju fëmijët që delshin prej shkollave, prej klasëve dhe delshin prej xhamisë duke i këndu ato pjesë për shkak se ju ka hyrë në zemër domon këndimi Kuranit dhe mësimi në bashkësi. Edhe kjo është njëra prej metodave e cila ka funksionuar mjaft shumë. Po ashtu, edhe në fund mësuesit e
vështresë të cilat na kanë ndihmuar shumë nga ona e atraktivitetit dhe nga ona e rekreacionit, domthonë kanë arritë me bënë një rekreacion shumë të mirë për fëmijët, që gjërat që kanë mësuar gjatë lëndëve përzgjedhura kanë arritë me bënë disa punime, për shembull i kanë shkru emrat e Allahut madhreshëm në formë më të bukur, ndërsa fëmijët kanë pasur vetëm me gjyros ata, ose kanë detyru fëmijët, ose i kanë dhënë detyra shtëpije që nëse ata e kanë kuptu historinë një pejgamberit, me vizatu me një vizatim që ata e kanë kuptu në formën e tyre. Dhe kemi hasë në disa punimet mrekullueshme dhe në disa imagjinata që nuk na ka shku mendja asnjëherë. Mirë po fëmijët kur vizatojnë dhe kur bën këto punime, nuk kanë kufizimin imagjinata fëmijët. Po, domthonë befasën me imagjinatën e tij dhe me kuptimin e tij që ka arrit, për shkak se ne vlerësojmë fëmijët shumë. Ndërsa me të vërtetë siç kanë thënë dietarët më herët, al-ilmu fi s-sighar ka naqshi fi l-hajar. Domthonë detyria e cila jepet në fëmijëri është sikurse gdhendja në guri që nuk harrohet dhe është një tru i freskët dhe mësimet që i merr në këtë kohë me të vërtetë gdhenden dhe nuk harron asnjëherë. Dhe përmendet dietarin, po përmenden mësuesit vazhdimisht, sa është i rëndësishëm modeli sjelljes së mësuesit në këtë rast në formësimin dhe në karakterin e fëmijës. Siç e kanë vërejtë, fëmijët vazhdimisht mësojnë, pa marr parasysh a është i vetëdijshëm mësuesi apo jo. Fëmijët vazhdimisht në çdo sekond mësojnë, marrin. A merr keq ose mirë, kjo varet prej mësuesit ose prindit. Fëmijë e ka atë moshë që Zoti i Madhëshëm ja ka dhënë trunin e freskët dhe vazhdimisht është sikur lloj magneti, themi, që thith informacione dhe thith dituri dhe edukat. Përderisa e sheh një mësues ose një prind i cili sjellet mirë dhe i praktikon ato gjëra të cilat i mëson, ai shumë më lehtë do t'i mësoj ato dhe do t'i praktikoj ato për shkak se e ka një model. Ne bilejemi për kujdesur që nxënësa të cilët kanë qenë të vazhdueshëm në mësim gjatë vitit, sidomos ata të cilët kanë mësuar për shembull më shumë se sa 3 gjuza, 4 gjuza, 5 gjuza, i kemi bo si lloj organizatorësh të cilët na ndihmojnë për me qenë modele për nxënësit të cilët janë duke mësu gjërat elementare. Dhe për shembull i kemi detyru disa nxënës të vjetër që me këndu Kur'an para të tjerëve, disa të cilët e kanë zërin më të bukur, e këta përderisa bën model për fëmijët, ata me të vërtetë domon do ta ndjejnë atë mungesën, nxitje edhe për ata të tjerë, që është motiv që të mësojnë dhe të arrijnë nivelin e këtij fëmijë i cili ka arrit edhe me shku në shkollë, edhe me arrit notat e mira. Pra një gjuzë i Kur'anit, pra nën kupton 20 faqe Kur'an përmendsh. Po, dikun një fëmijë ka raste që për shembull fëmijë 10 vjeçar i dën më shumë se sa 100 faqe Kur'an përmendsh. Dhe kjo i motivon atë të tjerë, thotë, kuj përderi sa i ka mësu 100 faqe Kur'an përmendsh, pse unë nuk mësoj me lexu spaku ose kështu me radhë. Pra, mirë, do të flasim edhe për elemente tjera të këtij kursi veror, të dashur miq, shkuhemi vetëm për pak çaste, më pas rikthehemi për të vazhduar me këtë bisedë. Dashur miq, vazhdojmë tutje me emisionin Këndi i Diskutimit, po flasim me Hoxhën Veton Bunjaku lidhur me mësim besimin dhe kursin veror që po mban Bashkësia Islame në nivel të vendit. Hoxh, do doja tani dalim pak tek disa aspekte tjera. Sa mendoni se është rëndësishme që në nivel të shoqërisë të ngritet vedia për vlerën e mësim besimit? Unë mendoj se ne e kemi në mëndërsu gatishmërinë e shoqërisë tonë për me kontribu në mësimdhënien fetare dhe kemi vrejtë se shoqëria jonë, ambientin përgjësi, besimtarët janë gjendje të kontribuojnë shumë në mësimin e besimit. Pra janë bashkëpunues. Dhe janë shumë bashkëpunues prej momentit që
një prind vendosëm të asjelë fëmijun dhe të beson fëmijun të edukash atë, përshkak se kjo është një kurs vullnetar, nuk është një gjë që imponohet fëmijut. Mirë po është një kurs vullnetar dhe disa bile edhe kanë lanë pushimet e tyre për të asjelë fëmijit me mësu fe, deri te kontributi financiar, e që me të vërtet kostoja e shkollës verore është shumë e madhe, mirë po kemi gjithë gatishmëri shumë të madhe për me kontribu në aspektin financiar, dhe po ashtu, pasi ka përfundu edhe kursi, edhe kam përfundu mësimet, ne kemi hasë edhe një bashkëpunim, edhe një motiv moral cilën na kanë ofru besimtarët, kur kemi po komentet e tyre, kur kemi po përkrajën e tyre, dhe fjalët e mira cilat... Sigurisht, është ndjesi e mirë. Po. E kjo është me të vërtetë dëmona gëzon neve dhe na motivon që punojmë vazhdueshëm, përshkak se nuk është i rëndësishëm vetëm aspekti financiar. Me të vërtetë kjo është një anë shumë e rëndësishme, mirë po edhe aspekti i motivit moral dhe i përkrajës morale, kjo ndikon shumë tek mësuesit, përshkak se ai e sheh vetë vetën e ti, po dhe nga ona e këshilës, e kritikës e cila jepet për hir të Zotit, për të përmirësuar dhe kjo është e mirëseardhur. Dhe gjitha këto me të vërtetë kemi gjetur në mesin ton dhe për këtë i falenderojmë me të vërtetë besimtarët për shkak se na kanë lecu shumë dhe nuk ka mundësi me realizu një projekt pa përkrajnë dhe bashkëpunimin gjithë shoqëror. Dhe me të vërtetë ka qenë Zoti bereqet për derisa ka pas domon punë në bashkësi. Dhe konsideroni që këto mësime që i kanë marrë fëmijët do të kenë ndikim në sjelljet e tyre sociale, në jetën e përditshme në shoqëri? Vazhdimisht ka ndikim mësimi fetar tek fëmija edhe gjatë jetës e tij brenda shtëpisë po edhe jashtë. Do ta marr një shembull që ka qenë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur ai u përkujdeste ti edukon të fëmijët në mënyrë më të mirë të mundshme që të mos gënjejnë. Dhe kemi një praktikë kur tregohet një sahabi i ndershëm i cili quhej Abdullah ibn Amir, ka qenë i vogël, mirë po edukata që ne ka dhënë pejgamberi selam aq e mirë ka mundsuar që ai mos më harruat edukat edhe pse ka qenë i vogël. Abdullah ibn Amir përderisa thoshte isha në shtëpinë time dhe pejgamberi selam na vizitonte, nëna ime më thirri për diçka dhe unë shkova pas saj dhe pejgamberi sa selam pas taj e pyeti dhe tha a vetëm e thirre për t'i dhënë diçka apo për ta mashtruar atë. Dhe tha pejgamberi dhe tha nëna domon e këtij fëmijut kam pas më të vërtet për t'i dhënë një hurme. Ndërsa pejgamberi sa selam tha nëse nuk do t'i kishte dhënë diçka do të ishe shkruar tek Zoti si gënjeshtare. Këtë gjë, pejgamberi selam e ka bërë si formë edukuese për këtë fëmijën që nuk bën me gëny. Këtë moment nuk e ka harruar asnjëherë ky sahabi Abdullah ibn Amir dhe ka transmetuar këtë hadith jo për ta kuptuar ne se si është sjell pejgamberi selam me nonën e këtij sahabiut, mirë po për ta kuptuar se si ka eduku fëmijët pejgamberit sa selam duke mos qenë direkt bisedues me ta, mirë po duke këshillu nënën e tij se ti nëse gënjen një herë edhe për gjën më të imt, atëherë ti shkruash gënjeshtore. Fëmia merr mesazhin, por edhe kopjon pastaj. Po, fëmia merr mesazhin se nuk duhet gënjyer asnjëherë, për shkak se shkruash gënjeshtor tek Zoti i Madhërisëm. Këto gjëra ndikojnë pra në jetën e përditshme që fëmia e ka edhe përgjegjësinë dhe e ka besimin se Zoti e përcjell në çdo moment. Dhe përderisa e ka këtë ndjesi, atëherë ai as do të mundohet spaku, të mos gënjej dhe të mos bëj gjëra negative. Dhe a keni ndonjë feedback, ndonjë përshkrim nga ana e familjarëve se fëmia duke ndjekur këto kurse dhe ka ndryshuar në sjelljet e tij? Na kanë dërguar vazhdimisht gjatë kursit edhe pse domon vetë sa ka përfunduar kursi, mirë po na kanë dërguar video të ndryshme. Por edhe nga përvojat e mëparshme. Po. Për shembull na kanë dërguar video të ndryshme kur fëmiju, për shembull, gjatë ditës këndon Kur'an vazhdimisht, ose ato që ka këndu gjatë mësimit vazhdon me këndu në shtëpi, ose për shembull ka raste që thot prindi, fëmiju më ka qortu për shkak se hoxha
ka thonë se nuk bën me gënjy. Dërsa e ka zonë gënjeshtër ose diçka, dhe e ka qërtu fëmiju, ka thonë si ka mundësi të je i madhë, dhe hoxha ka thonë nuk bën me gënjy, ti nuk e gënjy. Kjo është sinceritet i fëmijëve. Po, mësime që i marrin, i zbatojnë me njerë. I zbatojnë me njerë dhe nuk e kuptojnë ata se si ka mundësi dikush mos me i zbatu. Sigurisht janë shumë të vlefshme mësimet islame. Keni folur me fëmijët, i keni motivuar që të vazhdojnë pastaj me këto mësime, apo është dera e hapur që këta fëmijë të vazhdojnë tutje? Qëllimi jonë ka qenë që në përfundim këti kurse, me i orientu se cilin drejt xhamis, ose drejt hoxhës, ose drejt mësueses, që e ka me ofër. Dhe normalisht se gjatë kësaj kohë nuk mundet me mësu fëmijë shumë. Mirë po i merë bazat që i duhen, dhe i bëhet me pakta, në mund që ka kemi dashur që të arrim të këfimiu, i bëhet e dashur feja dhe mësimi e fejës, i bëhet i dashur për zemrën e ti, në këtë formë, prindje ka me letë, pastaj të orientoj të këgjamit. Dhe kemi nxjerur disa prej tyre të cilët kanë qenë më talenta, të thejme, më të mirë në ndoj një lëndë caktume, për shemë në Koran ose në lëndën e jurisprudences, që të mbajmë lidjet me ta, dhe se cili hoqë në landën e ti të përgjët disa nxansa dhe t'i mbaj ata, ndërsa disa të tjerë t'i orientojmë dhe kemi marrur kontaktet e se cilit, në mënyrë që kur t'hapen grupe të reja, ose kur janë gjamiat e hapëra për mësime, t'i orientojmë të gjamiat me të afertat të tjerë. Keni zbuluar talent hafëzësh për në të ardhmen? Kanë dalur shumë zërat bukur, dhe me të vërtet, fëmiu në atë mosh është se cili fëmi është talent, përshka këse e kanë memorizimin shumë zhvilluar. Dhe kanë mundësi për të bërë hafiz dhe këtë gjë e shfrytëzojnë shumë në vendet arabe. Dhe me të vërtet arritshmëria e fëmijët për me mësu një sure është befasuese. Vonë përderis atia cakton një mësim të caktuar, një sure të caktuar, a është gjendin në një periud shumë të shkurter për me mësu. Dhe kjo gjë më ndoj se do të më shfrytëzu shumë dhe me orientu fëmijët tek hoxhallarë dhe tek mësuesit, për shkak se memorizimi i tyre arrin dhe më gjëra që nuk mundemi me arrit asni. Dhe me të vërtet po kemi zbuluar shumë talenta cilët i kanë mësuar shkronjat shumë shpejt dhe i kanë mësuar suret shumë shpejt. Dhe kjo në ka gëzu te i mase dhe kemi vrejt se mesin e këtyre më shumë sa 200 nxënësa nuk ka dalë ndo një nxën spaku që dim ne, që nuk ka memorizu spaku surën Fatiha. Pastaj këto tjirat i kanë memorizuar shumica, disa nuk i kanë memorizuar. Mirë po qëllimi jonë ka qenë bele, mund mësë me përfondohu. Fatiha, pa të cilën... Fatiha, mësë me mbetë pa mësu. Nuk mund të qëndrojnë, apo të bëjnë namaz pa të. Është e rëndësishme. Në anën tjetër, ndihmojnë këto kurse në forcimin e identitetit islam të fëmijëve? Po, pa tjetër, përshkak se ajo që ka ka nevoj fëmiju është që të ketë një shok i cili e kupton atë. Dhe kemi hasur në fëmi fetar, për shemë, të cilët shkojnë në klasë dhe nuk kanë shok të tjerë të cilët flasin për namazën dhe flasin për Koranin. Dhe për diri sa del një fëmi fetar në brenda një klasët, gjithë e shojfi me një sy që është i veçantë. Dërsa ne dëshirojmë që islamit kaloj edhe jashtë gjamiave. Dhe edhe mësimi është në bajtur jashtë gjamiave. Aja video cilën ju e transmituat, ishte dita e funit, dita e testimit, për ndryshe mësimi është në bajtur në qendrën rinore, Hareja në Vushtre, disa klasët për shtatëshme për mësim. Kemi menduar se është e nevojshme të nxjerrim jashtë gjamiave, për shkak se ambienti i gjamis është shumë i këndshëm për fëmijët, mirë po jo për të mësuar një numër as të madh. Për shkak se është vështirë me i mbajtë në kontrol. Pra, mësimet duhet ndanë në klasa? Duhet më ndajtë në për klasa, sidomos kur është numri madhë. Dhe kjo ka funksionu mjaftë mirë. Mirë po pa tjetër e kemi pa të nevojshme që të dërgojmë spaku një ditë në vizit në gjami dhe të na e ofrojnë atë ambient këndshëm që sa po e pa. Sigurisht. Dhe, Hoxh, për fund, qëfar do tjetë mesajë ju a i shtesë për prindrit, sidomos dhe për fëmijët, për të ndjekur këto mësime dhe për të mos ndërprerë këtë rrugëtim? Si që thamë edhe ma heret, prindit duhet me kuptu se
duhet fëmijët mi alon një garancë kur del a jashtë shtëpisë, dhe nuk ka ndonjë garancë më të mirë se sa përgjegjësia fetare. Por derisa një fëmijë del nga shtëpia dhe ka me vete përgjegjësinë fetare, ka Zotin, dhe është i bindur fëmija se e përcjell atë në çdo moment, atëherë me të vërtetë kjo do të ndikojë që ai fëmijë të largohet nga shumë dukuri negative. Ne po i shohim fëmijët sot që janë të dhënë mas gjërave negative, cilat me të vërtetë po hasim në probleme të mëdha për me i stopu ose për me i ndalu fëmijët drejt tyre. Dërsa aspekti fetar është motivi më i mirë, është ndjenja më e mirë këto dukuri. Që i parandalon këto dukuri. Për shkak se një fëmijë i cili mëson se Zoti i Madhreshëm e përcjell në çdo moment dhe Zoti i Madhreshëm e ka bërë të ndaluar poezojnë, për shembull, i ka bërë të ndaluara lëndët narkotike dhe i ka bërë të ndaluara sjelljet e këqija dhe i ka bërë prej obligimeve parsore respektin e prindërve dhe po ashtu e ka bërë prej obligime parsore që ta mbajë lidhjen farefisnore dhe po ashtu e ka bërë prej obligime parsore që ta ndajë të mirën me shokun e tij. Kjo gjë do ta formojë një fëmijë të mirë dhe të edukuar dhe një fëmijë fetar, një fëmijë kombëtar dhe po ashtu edhe një fëmijë familjar, ashtu siç Zoti e don. Përderisa ne besojmë se Zoti i Madhreshëm është mësuesi më i mirë, atëherë edhe prindit duhet t'ia dorëzojë fëmijën domon Zotit, ai i cili do ta mësoj atë dhe do ta drejtojë në mënyrën më të mirë se ka të shkon. Dhe përderisa ne shohim se shumë prind ja kanë dorëzuar fëmijën fatkeqësisht rrjeteve sociale, po shohim rezultatin e fëmijëve të tyre. Ndërsa prej vërejtjeve që vazhdimisht i kemi marë, ose dhe mon prej atyre prindrëve të cilet një farforme kanë ngurru me i sjellë fëmijët, është se mos po ngarkon fëmijët shumë me mësime edhe shkollore, po edhe fetare, ndërsa ne jemi bindur gjatë kësaj përvojë që kemi pasur, se me të vërtet fëmiju duhet vazhdimisht të ngarkohet me mësim. Për shkak se truri i fëmijut vazhdimisht është në zhvillim e sipër, dhe është, siç thashë më herët, është si lloj magneti i cili thith informacione, dhe nëse ti nuk jep informacione të mira dhe mësime të mira, ai do të merr anë negative. Ndërsa ne shfrytëzojmë këtë rast, domthonë që ti motivojmë prindërit që vazhdimisht të përkujdesen ta ushqejnë natyrshmërinë e fëmijëve të tyre me mësimin fetar, dhe të orientojnë fëmijët edhe tek hoxhallaret dhe pashtu edhe mos të anashkalojnë edhe mësimin e tyre, për shkak se edhe prindi duhet të jetë mësues dhe prindi është shembulli më i mirë për fëmijët, dhe përderisa është prind, ai me sjelljet e tij duhet të jetë mësuesi i këtij fëmijës. Faleminderit shumë hoç, kënaqësi që kishim me tenë sjell. Kënaqësi është ime, shumë faleminderit. Dashur miq, kjo ishte biseda sot me këtu te këndi diskutimit. Shumë faleminderit që na ndoqët. Mirëmbetje.